shteti si kaloni, unë jam Ardi. Dhe unë jam Enis Leka, vllai i Redon Lekës, 21 vjeçar, i cili hodhi gazin lotjellës në kosht për Serbin kundra Serbit Bregovic. Ai e hodhi për mendimin tim, më thonë unë sa mendoj unë, me sa kemi informacione, ai e ka hedhur gazin lotjellës për arsye patriotizmi, sepse Bregovic ka pranë ka theksuar, është për të theksuar fakti se Bregovic ka Vleka, ka qenë i vetmi, do të thonë që mbështesë luftën e Serbisë që është bërë ndaj Kosovës ku janë vrarë mira edhe qindra dhe mira fëmijë dhe burra gra. Nuk është diçka që mund të harrohet lehtë. Kanë vdekë kalamoj, kanë vdekë gra, kanë vdekë burra. Po masakër. Si diçka më thon, kush e njeh veten olla, kush është burr, kush është shqiptar të vit na për krahi. Nuk duam as gjë tjetër, nuk kemi as lloj interesi, as gjë, vetëm vllai jon dali tri këtu me ne. Do ai është dënuar 6 muaj para burgim, është larg domethënë, edhe është në Korç, mbahet në Korç në burgun e Drevinës, edhe ai pretendohet sepse mendohet se pas 6 muajve do të dënohet rreth me bashkim nenësh rreth 7 vjet. Gjë që e cila është e papranueshme nga ana jon, sepse ai është djalë i ri, nuk ka pse të jetë domethënë atë lloj gjendje ku është. Ne kemi bërë kërkesë shtatësime në Tiranë, nuk është e mundur, na kanë thënë. Qeveria jonë, po të kishte takat, nuk e kishte bërë këtë vejgjohet, se u dinte se qatë nëfëte. Edhe vipat i theksoj, ishën po ato si e nëzitë në Redonin, hikë, bëkë, the, ku janë ato vipat? Presim pak mbështetje nga qytetarët, kemi dalë sot në protesta, kërkojmë ndihmën, kërkojmë mbështetje në gjithë shqiptarë. Aje ka bërë një gabim, e din gabimin e vetë, për shumë e rëndë dënimi që duhet me i dhënë, kupton, 6 muaj para burgim dhe pastaj thonë që do jepet dënim deri 7 vjet burg për një djalë 21 vjeç. Është një gabim në rregull, e kuptojmë gjithë, por mund ta bënte çdo kush. Kjo është e gjitha, ne thjesht kërkojmë drejtësi, kërkojmë të na ndihmojnë. Kret vipa që folën, asnjëni nuk ka dal. Kret vetëm flasin dhe pastaj në qifen, nuk mbështet asnjëni. Patriota Instagram, patriota social. Vetëm për shoh.